Sot do flasim për një temë që ndoshta shumica për jush e ndeshin ose kanë frikë se do ju duhet patjetër ta ndeshin për gjatë rrugtimit tyre në YouTube. Do flasim sot për hate comments ose komentet jo të mira që mund të jenë negative që shumica youtuberave dhe për të mos thënë të gjithë youtuberat ndeshin patjetër. Mund të ndodhë shpesh herë që të merrni komente negative, ndoshta që kanë në fokus mënyrën se si flisni, ndoshta mënyrën se si dukeni apo trajtimin e videove e gjëra të tilla. Pra nga njerëz ose audiencë që patjetër do të gjejnë të meta në videon tuaj, por që doa vënë në dukje në koment në formë tallëse ose ofenduese apo fyerje. Sepse në formë kritike patjetër janë të mirëpritura nga çdo YouTuber, sepse secili kërkon që të përmirësoj aktivitetin e tyre në YouTube. Por çfarë mund të bëjmë ne si YouTuber? Patjetër neve komentet i kemi në kontroll. YouTube juve ju mundson që tek settings e kanalit tuaj të mund të përshtasni settings në mënyrë që komuniteti juaj ose audienca juaj dhe ata që komentojnë të blokohen, pra komentet e tyre të blokohen nëse përdorin fjalë të caktuara, që mund të jenë fyerje apo ofendime që ju keni frikë se mund të përdoren në kanalin tuaj. Do ju bëj edhe një screen sharing për të demonstruar se si mund ta rregulloni këtë settings për kanalin tuaj. Ajo çfarë duhet të bëni është që të shkoni tek YouTube Studio, ku keni në kontroll thuajse çdo gjë që lidhet me kanalin tuaj, të shkoni tek settings, community. Në këtë hapësirë mund të përcaktoni në sektorin block words të gjitha fjalët që ju nuk doni që njerëzit përdorin nëpër komente, dhe nëse ata i përdorin, komenti i tyre do të bllokohet automatikisht. Dhe kjo në fakt është një mënyrë shumë e mirë që YouTube e ka mundësuar, sepse do ju kursej shumë stres. Sepse normalisht kur jeni në fillimet tuaja në YouTube, keni atë kureshtin që të kontrolloni gjithkohës çfarë komentesh po marr, çfarë po thon audienca ime, çfarë mendimi kanë për videot e mia. Dhe kur merrni komente negative në fillim, është pak e mërzitshme, mund t'ju dekurajoj deri diku. Përse kjo gjë nuk duhet ndodh. Megjithatë, rregullojeni këtë setting në kanalin tuaj, sepse do ju kursej, siç e thash, mjaft stres dhe mërzi. Diçka tjetër që mund bëni, nëse ndodh që të merrni komente me fjalë ofenduese dhe fjalë ndoshta të cilat nuk e kishit parashikuar që njerëzit mund të përdorin në kanalin tuaj dhe ti bllokonin paraprakisht, atëherë çfarë ju mund bëni është që, sikurse doja të demonstroj, shkoni te komenti dhe në tre pikshin anash shtypni hide user from this channel. Që do thotë, ky person që ka bërë këtë koment, komenti i shfaqet dhe mund të komentojë sa herë të dojë, përse komentet janë të dukshme vetëm për këtë person dhe për askën tjetër. Pra ata mendojnë se po komentojnë lirshëm, po ju ofendojnë në gjëra të tilla, përse komenti nuk shikohet nga askush. E kjo është një mënyrë vërtet shumë e mirë. Diçka tjetër që duhet keni parasysh sepse shumicën i dekurajon është edhe marrja e dislikes. Dislikes do të ketë patjetër, do ketë gjithmonë, qoftë nga njerëz që realisht nuk janë të qartë me videon që keni bërë, nuk ju pëlqen diçka. Dikush mund ta bëj edhe pse ka marrë diçka, gjithsesi e bën me mendjen e tyre për t'ju prishur punë, por keni parasysh se edhe like, edhe dislike, të dyja për YouTube-in interpretohen si engagement, pra interaktivitet. Dhe sa më shumë likes dhe dislike të ketë, aq më mirë do të jetë për ju. Prandaj edhe nuk duhet ju bëj shumë përshtypje. Gjithsesi duhet jeni të hapur për feedback gjithmonë nga audienca, në qoftë për mënyrën se si flisni, për mënyrën se si trajtoni gjërat, sepse në fund të fundit kontenti që ndërtojmë neve në YouTube i shërben audiencës. Pra ne e bëjmë për të ndihmuar dikë dhe për të hyrë në punë dikujt. Dhe nëse ajo çfarë ne po bëjmë nuk po përcillet siç duhet, atëherë patjetër jemi të hapur për feedback, sepse duam të përmirësojmë atë çfarë bëjmë. Dhe kjo do jetë një win-win për të dy palët, pra edhe për audiencën, po edhe për ju si content creator apo si YouTuber. Gjithsesi, kjo është diçka që në rrjetet sociale ndodh patjetër, qoftë në Instagram apo në Facebook, por në YouTube e kemi pak sa më të lehtë që ta kontrollojmë pjesën e komenteve. Nëse mësua diçka të re nga kjo video, jepini një like dhe për videot e tjera në vazhdim, bëni subscribe dhe shtyni butonin e zile si që vi njoftime sa herë që ka video të reja. Ju falenderoj që mundoqit deri tani dhe shihemi në video në radhës. Miropafshim.